E dashur Marcela, nuk është e thjesht të shkruaj për ty pasi malli dhe dashuria që unë, babi dhe motra kemi për ty është i pafund, dhe sigurisht emocionet në mbushin sytë me lotë. Jam e lumtur dhe e bekuar si nën, që Zoti më solli një fëmijë si ti e cila sa po erdhi në jetë, më dhuroi lumturi dhe gëzim. Edhe pse e vogël ti më bure krah në rrugën e vështirë që morëm në errësirën e natës, për të bashkuar me babin për të detit, e për të gjetur lumturinë që aq shumë e doja për familjen tonë dhe sigurisht për ty dhe Jonitën. Ishte një rrugë dhimbshme, dhe përveç duarve që u shtrëngoja fort të dyjave, zemra ime e di se si duroja derisa këmbët tona prekën tokën. Ishte momenti i vetëm kur fillova të marr frymë dhe kuptova se Zoti mendoi për ne, mendoi për ju. Dhe tashmë gjithçka duhet fillonte bukur për të harruar çka kaluam. Për mua dhe babain tënd nuk ka qenë lehtë mes shumë sakrificave dhe punës të lodhshme, të të ndiqnim si prindër dhe të mbështesnim siç duhet talentin tënd. Por ti ja dole shpirti mamit. Ja dole të shkëlqeje në shkollë ku krenaria për të arritur të thuaj emri yt bëri që të merrje vlerësime nga pedagog të shquar dhe më tej të bëje për vete publikun me zërin tënd të mrekullueshëm.